Unë nuk po them që ti themi qeverisë që tani të shpërndaj 1 miliard euro, të shpërndaj 500 milion euro. Por në momentin kur ti shikon që abuzohet, kur shikon që kontratat koncesionare nuk ndalojnë, kur shikon që shpenzimet e qeverisë për jo prioritete vazhdojnë, kur shikon që ka një rritje të shpenzimeve për pritje për cilje, një rritje të shpenzimeve në çdo fush tjetër dhe mund ta nis me kontratë në inceneratore, po mund vazhdoj me kontrata të treja kontrata të shëndetësisë janë duke u paguar kur nuk kryhet shërbimi, atëherë sigurisht që qytetarët shqiptar meritojnë më shumë. Zonja, kam pas një parim edhe një fjalë të fundit, kam pas një parim të mos të sugjeroja asnjëherë qeverisë atë që nuk do ta bënim vetë. Po taksa qarkullimit që sot merr 300 milionë euro shtesë është një taksë që po i grabit bizneset e qytetarëve. Është arsyeja kryesore se sot, pse sot një pjesë e madhe e fasonerisë e bizneseve të prodhimit kanë çmime të rritura. Dhe kjo duhet të ishte primare për qeverinë shqiptare. Dhe jo më të vendosim edhe një bord oligarkësh që i mban çmimet më të larta duke penalizuar gjithë ekonominë. Këtë herë do të bëni propozime si grup parlamentar për të ndryshuar buxhetin apo paketën fiskale? Jemi duke diskutuar me kolegët, ndërkohë që sot në një mbledhje grupi është diskutuar pikërisht edhe fakti që a do të kemi propozime apo jo. Unë gjykoj që në momentin që ne ndodhemi, ku buxheti i shtetit për 9 vite ka vuajtur nga arroganca, nga mungesa vizionit, po edhe nga fakti që janë bërë ajustime vjetore të shkurtra, edhe nga mbrojtja e interesave klientelistë, unë gjykoj që është shumë e vështirë që të rekuperosh nga pikpamja e vizionit për të ardhur. Sigurisht që nga pjesa e shpenzimeve ka mund të ketë hapësira se ku mund të bëj propozime. Për shembull, nëse juve do ta kishit sot në dorë buxhetin, çfarë do të bënit që kriza të ndjehej më pak te njerëzit? Së pari një herë unë do të vendosja disa prioritete për buxhetin. Ta lexosh buxhetin sot nuk ka absolutisht asnjë prioritet. Nuk e kupton dot, është prioritet bujqësia, është arsimi, është turizmi. Në qoftë se ti nuk investon në ekonomi, por ti investon vetëm në një sektor, në ato të kontratave publike dhe të koncesioneve, sigurisht që gjithë sektorët e tjerë do ngelen pezull. Dhe unë besoj duke i vendosur disa prioritete, jo vetëm për sot, por edhe për periudhën afatgjatë. Nuk mund ta injorojmë sot arsimin kur siç e that pak më parë, isha duke folur, duke biseduar me studentët dhe më thonë që klasat janë zbrazur. Duhet të investojmë në arsim sot që të ngrejmë kapacitete që ti kemi nesër për tregun. Bujqësia, turizmi janë disa elementë të cilët duhet të ishin prioritetet e këtij buxheti dhe fatkeqësisht nuk janë. Kjo është nga pikpamja e shpenzimeve. Ndërkohë që nga pikpamja e ardhurave, unë e kam shumë vështirë që ta jap sugjerime qeverisë sepse kemi një sistem sot tatimor i cili është shumë penalizues. Penalizon punën, do të penalizoj pothuajse 16.000 profesionistë ndërkohë që fillon janari me 17 milionë euro shtesë taksa. Por unë do të përpiqesha që të ndërtoja një sistem sa më të thjeshtë, që lën sa më pak vend për abuzime, për informalitet, rritja e gjobave në mënyrë penalizuese për bizneset, prezantimi i taksave të reja nuk duhet të ndodhe në një vit krize. Në fakt nuk është vetëm një vit krize, por është dhe një vit zgjedhor viti i ardhshëm. Keni analizuar nëse buxheti përdoret për zgjedhje? Ka qenë gjithmonë akuzë Partisë Demokratike, në fakt e çdo opozite. Nuk më pasi dëgjuar në konferencën e parë për shtyp, përdoret për zgjedhje. Është një buxhet zgjedhor, është një buxhet elektoral. Për këtë arsye është kaq lart jashtë realitetit. Si verifikohet? Unë nuk dua të ndal në terma, teknik me ju, sepse e di shumë mirë që keni shqetësim kur neve përpiqemi dhe jemi teknik, sepse njerëzit se kuptojnë. Por dua të them që hapen projekte të reja pa i pasur buxhetin aty, me 20% fondeve. Edhe kjo e ka shkatruar buxhetin, sepse ato projekte realisht nuk mbyllen gjatë një viti. Vazhdojnë kontratat koncesionare, po vazhdojnë dhe kontratat tjera koncesionare të reja, të cilat rishfaqen për herë të parë. Rriten mbi pothuajse 600 punonjësit në administratën publike. Ka problematika përsa i përket financimit të ujësielësave dhe akomodohen këto nga buxhetet e shtetit. Pra borxhet e bashkive, sepse janë zgjedhje lokale, fillojnë dhe mbulohen nga qeverisja qendrore, ndërkohë që bashkitë kanë rritur tarifat e ujit masivisht për një pjesë madhe të qyteteve. Ka një sër elementësh që lidhen nga pikpamja e investimeve të reja kryesisht, që do të nisin vetëm si rezultat i fushatës. Pastaj të mos i referohem qendrave të qyteteve, të mos i referohem fondeve të rindërtimit. Fondet të rindërtimit janë tenderuar, janë angazhuar 2 vite më parë dhe tani po vazhdojnë dhe po përfshihen në buxhet për të përdorur për qëllime elektorale.